Bismillah, rrahman, rrahim, alhamdulillahi, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsanin ila yumiddin. Allahun azza wa jalla falenderojmë për të gjitha të mira që na i ka dhenë, e lusim Allahun e madhruar që na bën nga robët e ti falenderues, mirënjohës, adhurues të denjtë të ti. Lavdatat, bekimet e Allahu qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar, jemi edhe sot me lenë Allahu azza wa jalla pas namazit të sabahut në takimet e radhës në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Kemi folur në takimet e kaluara për një garë që të gjithë jemi pjesëmarrës të saj dhe kemi përmendur elementet e rëndësishme dhe qëllimet që e karakterizojnë këtë garë të rëndësishme. Sot me lenë Allahu azza wa jalla do ta të kaloj tash temën e garës, pasi që kemi folur për të kaluarën, dhe do të filloj që të mirem me disa tema që janë thelbi dhe baza e muajit Ramazan. Ju keni dëgjuar në ligjëratat e muajit Ramazan se ky muaj karakterizohet me veçori dhe karakteristika të ndryshme. Por ajo që e bën këtë muaj më të veçantë dhe e bën këtë muaj më specifik nga të tjerat është zbritja e Kur'anit në këtë muaj. Andaj shumë gjëra bën këtë muaj interesant dhe karakteristik, agjerimi, teravit, shumë gjëra. Por në krye të gjitha këtyre veçorive dhe karakteristikave është zbritja e Kur'anit. Andaj është mirë që ne në këtë muaj ta shpeshtojmë të diskutuarit, të biseduarit, të ligjëruarit, të medituarit rreth fjalës Allahut azza wa jall. Andaj ne të gjithë këtu që jemi dim diç nga Kur'ani. Dikush din më pak e dikush din më shumë, por shpresoj që çdo musliman që posa ka filluar të falet, diçka nga Kur'ani din. Spaku din surën Fatiha, e din surën Inna atanakal kauthar, kul huwallahu ahad, e të tjera çka din prej saj. Dhe mendoj se shumica e njerëzve do të thotë i din dhe i lexojnë 10 surat e fundit, që fillojnë pej surës El-Fil, El-Lam Tara Kejfe, deri në fund. Andaj të mundohem që në çdo takim të marrë disa kuptime, dobi, meditime të këtyre sureve, që të dim çfarë lexojmë dhe çfarë porosi bart në vetë këto sure që ne i lexojmë dhe i dim. Pra ne sot jemi në takim me surën El-Fil. Surën El-Fil, apo sikur që është edhe ndryshe e njohur me surën Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kjo sure madhështore, sure që Allahu xhallahu ala flet në të për një ngjarje dhe zhvillim shumë interesant që ka ndodhur muat vet kur ka lindë edhe vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Fil, që kjo sure ka marrë emrin apo ashabul fil, është elefanti. Dhe ata që e kanë shtyrë këtë elefant dhe që kanë qenë në shoqinë e tyne. Qka është kjo të regim dhe për qëfar të letë kjo sura dhe qëfar dobi ne duhet të nëzirim nga kjo sura madhështore që në ndërtimin e saj është e shkurtër, por në përmbajtën e saj është e thellë dhe është e gjerë dhe është e madhe. Të regimi i surës Fil filan para se me linë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur një mbret në Jemen, i cili kishte pushtet, kishte pozit, kishte ushtri, e ndërtoj një shtëpi të shenjt në Jemen, dhe shpeson të që njerëzit dhe të vinin dhe ta vizitonin këtë shtëpi, dhe dhe të bëhet ajo e piqendra e botës, nga se i gjelëzon të arabt, psa ta me pas një shtëpi, kur ata e në fukara, ata e në shpëndam, ata që në kërkushi, ata nuk meritojnë me pas një shtëpi të shenjtë, si kurse është qabja. Por kur i dështoj plani, e ndërtoj ai shtëpini, ndërtoj të gjitha, por dështoj as kusht nuk shkante me vizitu shtëpinë e ti. Njerëzit vazhdimisht shkani në qabe, atje kryin ritualet, atje bënin haxhin, në mënyrën që ata dinin para se të vinë të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kur e pase plani i ti nuk shkoj si duhet, atëherë vendosi që të niset me një ushtri të madhe
Në krye të sasis e vendosë një elefant të madhë, i cili ishte i dedikuar për të arënuar qabën. Unes tërgimi i gjatë nuk duat mire me tërgimi historik, por një hyrje të shkurtër në këtë sure. Unes dhe në këtë udhëtim nuk ishte letë me mritë e qabja, se për para s'kan qenë rrugë të shtruara, apo s'kan pas harta të sofistikuara për orientim me kështë më radhë, është dashë me pas një njëri të jetë ekspert i cili i një rrugë të mirë. Veçanisht Mekja është rrethuar me shumë kodra, shumë letë është me hup njëri para se me i në Mekja, përshka këtë kodrëve të shumë të që i rrethojnë këtë vend të shenjë. A dhe një njëri për Arabëve u pagua dhe vendosi që ta shpijen të Ebrehen, këtë mbret të Jemenit, me ushtrinë e ti me shpi dirin Mekja. Kër afruan të Mekja, normalisht gjdo ushtri para se me sulmu, fillimisht ngrit llogarë caktum para vendit që do të zhvillohet betejë. Bën strategji, rendit ushtarët, i merr ato që duhet mirën parasysh, kështu bën edhe ky mbret. U vendos para kodrave të Mekës, para se të futet Mekja. Arabët e Mekës, duke pas parasysh se Mekja ishte vend i thatë, detyrueshën që ti dërganin baktin, devet, jashtë Mekës për kullosje. Edhe gjyshi pejgamberi sallallam, Abdul Muttalib, i kishte mbi 100 copë deve, që ishin pasurie madhë në atë ku. Dhe i kishte dërguar devet e ti, jashtë Mekës e të kullosnin. Dhe Ebrehe çfarë bëri, i zaptoi këto deve. Dhe të gjitha pasurit e tjera, që ishin të Kurejshve në atë dhenë. Kurajsh të Mekës, ku ndëgjuan për këtë lajmë, të gjithë, burë, gra, thmije, të gjithë, unë gjithën natë në kodra. Pse janë gjithë në kodra dhe këtë mësojmë. Të gjithë shku në kodra, metë Mekja zbrast. Abdul Muttalib ishte kryetari Kurajshve. Dhe shkoj që të fletë me Ebrehen. Mbreti i Jemenit që kishte ardhë me ardhzu qabën, po eshe se po vjen kryetari i Kurajshve. Dhe tash më ishte i pregaditur, nga se kështë një se këte janë burra, për Kurejsht, për Arab, kam burni, kam trimni, dhe me dëvërdit e vlerëson të dhe qëmën të lartë Abdul Muttalibin. Kurar Abdul Muttalibin dhe filloj me fol, kërkesa e ti ishte, këthemi devet e mija që mi ke morë. Ebrehe a qëfar tha, tha ke qenë njëri respektum të i tash, të këmë ditë për burë, të këmë ditë që njëri trimë, ta është të une ti zbën 5 pare. Heq, në kera për i syni komplet. Tha pëse që ka ndodhi? Tha unë një marë me erdzu qabën që është burimi i autoritetit ju. Ju për që qabën ju një bota, sa për mësë me kunë kjo qabën, kur si kësho ka jese, që ka me ranë atonë? Shkret, as uj, as gjelbrim, as sen s'kon atonë. Kjo është do me thonë veni i nderit dhe burimi i autoritet tuaj. Dërsa, unë e komar me erdzu këtë shpi, me u arënu autoritetin, ti pa më lip devet, dhe të s'ke kur farburit ti, farburit ti kështu. Abdul Muttalib i tha, unë jam prënari i deveve, më më vynë ato. E aje shpi që janë të merdzu e ka një prënari tjetër, nësë jam i sajnë atër. Aje mirët me ty. A i mirët me ty një prekë shpina tina. A unë e i këmë që deve, që tu, pe që soj hajme pimna, që tu, a mund i të këmë milëshën mu, bati me qabe qatë dush. U qëtët e brehe, apë. Elshej Abdul Muttalibin, i adha devet, edhe qëfar ndodhi. E mur, dhe me thonë, elefantin, dhe e afraj afer qabës. Kanon të smetime ndryshme, thash nuk du me i në detajet të historisë, dhe pas disa tentativave për me e udhëheq elefantin në rënimin e qabës, ai përfundimisht u gjynzua, ra në gjynë dhe refuzoi ndëgjimin e urnit. Nuk e ndëgjoi urnin për rënimin e qabës. Pas kësaj Allahu Xhala Xhelaluhu dërgoi shpend, grumbull shpendsh që bartnin me vete guralecat e vogël.
thuhet që i ba i kanë bartë tre guraleca çdo shpend, një ngoj dhe nga një në çdo këmb. Dhe kanë kaluar mbi ta si turm e madhe e dërguar për një veni, Allahu e din për i ka i kapru, dhe kanë shuar mbi ta guraleca, si kurse, thëtë Allah Gjallahu Ala, fe gjale unë ka asfin me e kul, i ka bërë si kur, ata kanë qenë burrat majtë fuqishëm, kër i kara këta guraleca për mi ta, qëfar ka ndodhë? Allahu dhe të ka asfin me e kul. Asfin me e kul është adini një gjethë, kur e merë delja dhe për type, të në nëzirë për gujeti. Qëka jetë për soj? Kur gjë? So për gri me bome. Që ashtu ti ka bo Allah Gjellewala, këta që ka narë me erdzu këtë shtëpi. Andaj këtë tregim, në pikat shkurta, me dobit shumë ta, e sëqaran surja elfil. Allah o thot, elem të rekejfe, fe ale rabbu kebi ashabi elfil. Ti o Muhammed, a ke ndëgju ti, se qëfar ka bërzotit me ushtrinë e elefantit. Pejgamberi s.a.s. si ka pa që ka ndodhë, po qatë vitë ka ndodhë kjo. Shumica dërmuse e historianve thonë se kjo ngjarje ka ndodhë në muajnë Muharrem. Muajnë Muharrem. E kur ka lindë Pejgamberi s.a.s. në muajnë Rebiul Awel. Andaj, si mbas disa matjeve, edhe pse ka mos pajtim, mirë po i bie dikun 50-60 ditë ka pas mes lindjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe mes rrimit të Qabës. Do të fillimisht mes tentimit të rrimit të Qabës, shkatrimit të ushtrisë. Andaj fillimisht është shkatrur Ebreheja, mas afër 2 muajve, më pak se 2 muaj ka lind pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Andaj këtë vit kanë ndodhur 2 mrekulli të mëdha: ruajtja e Qabës dhe lindja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo sure flet për këtë çështje. Mirë. Çka fitojmë na pe kësaj? Unë du mja përmend 2-3 dobi që sartë lezu surja fil që u kujtojmë këtë dobi juve. E para dhe zëndëruar, dobi e parë që ndzirën pe kësaj është intervenimi i Allahu të Azogjel për të ruajtur një simbol të ti që ka vendos në tokë. Kush e ka vendos Qabën në tokë? Allahu Azogjel. Kush e ka mësu Ibrahimin alësëm me shku në të vend me ndreq, Allahu Gjallahu Ala. Qabja qenë ka simbol i Allahut në tokë. A është qabja simboli ma i madhi Allahut në tokë? Ja. A ka diqka matë shenjë se qabja në tokë? Ka. Muslimani që falet, që besënë Allahu Gjallahu Ala. Këtë Allah është ma i shenjë se qabja. Dhe qabja është pe gurët e ke fundit, ndërtesë. Që njerës të thejen ka ja. Por si kur që ka në hadith pejgamberesom, dhe është tërzmetu dhe nga Ibn Omeri gjithashtu se ka thonë, se duke shikuar Qabën ka thonë, me dëverit Allahot ka madhrua i Qabë, mirë po një musliman të ka Allah është ma i dashën se të jantër. Një musliman, që besën Allah në Gjallahu Ala. Një simbol i Allahot në tokë po rezikohet, po vjen dikush me erdzu. Shiko intervenimin e Allahu Gjallahu Ala, ka se Allahu gjelozan që dikush mi ashkel simbolit e Allahu në tokë. Që fa mësimi është kërë? Kjo mësimi madhë dhe një pëtën, që na duhet me marë. Shiko për një qabe, Allahu Gjallahu Ala ka që ushtri e ka shkatru njerëzë. Edhe shpeshtere ka ndodhë shtu. E pëse së ndodhë gjithë? Allahu e dhe pëse së ndodhë gjithë. Po na peksoj marë mësim se kur shkelim ku fejtë Allahu Gjallahu Ala, a jem na gjelaz pse dikush Allahut po e bën gjuna? A shqetësohemi ne që dikush nuk qenë ka si duhet në rrugën e Allahut Azza wa Jall? Në qofse në familjen tonë, në qofse në mesin tonë, në qofse në shoqërinë tonë, shkelin kufit e Allahut Azza wa Jall, hidhrohet Allahu, rënohen simbolet e Allahut Azza wa Jall, a gjelazojmë na? A na vije keq? Apo Zot na ruaj ndodh që ndoshta e brendshmja jon është shëndruar diç që gjakftoft. Po thuaj se s'po ndodh kur gjë. Kemi Allahu na ruaj. Zhveshje marramendse në rrugë apo çfarë po ndodh. Të gjithë ato që dalin në rrugë, shumica dërmuese aty ne pretendojnë se janë muslimane. Dhe janë bijat e muslimanëve. Ku është gjelozia për dalin aty në tokë për jashtë?
Wallahi, lakuricia një femë në muslimane për jashtë, të ka Allahu është më ronë se mu që mërzu qabën apëta. Po nëse kuptojmë kështët, ata nuk e di, që asaj që i përshveshët rrugë, ose babë saj, ose vlaut saj, me i thonë, kape që të bombë, po kape këtë mjetë caktumë, edhe shkën qabër, zë qabën, sytë të nëzirë, të jenë menë, unë jam musliman, qyrër dhe qabën e ne. Mi thonë që ti njeri, kape vla, kape një gurit madhë, mere një buldëzherë të madhë, edhe hini qësoj gjamije dhe rëzëje. Të jenë menë tja prej këtë gjamija, në avranë, zotë në avranë. Kë është tullë të ke fundit. Po duhet më shetë, duhet më rujë së gjami. Po në bëgjitha është objekt. Të Allah Gjallahu Ala, rënimi i moralin shoqëri, vëllahi, është majron, se rënimi këtë gjamija dhe avta. Zhveshja e femrëve, lakuricia, prishja e moralit, rënimi i familjeve, të ka Allah Gjallahu Ala, është majron, se mu që mirëzu këtë gjamijet atë. A ne agjelizojmë na, a ne vjen keq, a ne dhimë se të e që pëndodh, kjo mësimi kësaj sure. Allahu Gjallahu Gjelazan, Allahu te bareke ve teala hidhrohet me ato që ka ndodhë në tokë. Por nga njëre a intervenan, e nga njëre i alen robët vetë, hajtë qyri ju që ka përbëni, apo i dhënone për këtë puna, apo mërzitën për këtë puna, po veprandi që kanë këtë rëtim, qëfar përbëni për këtë punë? Gjelëzia, që mas të rënohen simbolet Allah në tokë, kjo është mësimi madhë që ne e marim nga surja El Fil. E dyta, që ka marim në pesaj? Dhe të ndëruar, kjole këtë elefant, kjo është të ke fundit hajvan, shtaz, as mërvesh, as kupton, as u kun shkoll, as dinsen. Mirë po ka instikt të mjaftushëm që s'paku me dit, se që kjo ven është i shenjë, edhe une me trupin tem nuk e rëzaj. Shtaza e runë kufinë e Allahut Azza wa Jalla. Nuk dën shtaza që mu dëmtu islami pëj ti, mu dëmtu qabja pëj ti, refuzat. A jemi edhe në të kujdeshëm që mos të jemi në nga ata që ne ndoshta mund të rënojmë diç nga feja Allahut Azza wa Jalla. Jo me qëllim. Në nga një nështë zbojmë me qëllim. Po ndoshta pa kujdes jonë. Si le jonë ju e mirë në rrugë, apo si musliman, që tjetë me marë përshtypje, a që shtu ka këta gjabisa, a nuk është rënim kja, a që kjo rënim e islamit, ma dje ma i madhë, se ndështa me bo një punë të tërë matë madhë që njëri i këpesoj. Mos pajtimi mes muslimanëve, mos uniteti, përqarja, cëptimi, kja a është dëmtim i islamit? Po, vëllab, është dëmtim, se të thujnë tjertë, ma mirë mos më falë, se që është shpeja përshë që ta. Andaj të ruim dhe ruar, të ruim fejnë Allah të të gjelë, të ruim imajnë e kësaj feje, të ruim bukurin e kësaj feje, si kur që e ka pratiku Muhammedi sallallahu sallam. Të ruim me fjallet tona, të ruim me silje tona, të ruim me moralin ton, të ruim me adhurime tona, të ruim me bashkimin ton, dashurin me zvete, të ruim me këtë, fejnë Allah gjelë uala. Më zbemi shkaktar na që ndoshta me vepra tona thash, me fjallë tona me rëndin nga feja Allah Gjallahu Ala, ka se e ka qenë shtaz edhe subhana ka refuzu që me trupin e vetë me rëzu diqë për jasaj që Allah Gjallahu Ala e ka shejnu dhe e ka madhru. Për para musliman vëllëzëngëruar janë mundu që në qëfar do lej aspekti të ruhen që mos të dëmtojnë islamin. Por dhe nënën tjetër janë munduar, që në qëfar dëllaj aspekti, ti ndihmojnë fesë Allah të azogjel. Nështë të disë mund shme ndihmu fesë Allah të azogjel, nuk mund shme ndihmu sunetit pejgamberit sa osar në me ligjerim. E ty me tullë, të zdi me ligjeru, se s'ke mësu. Apo ndonështë nuk i mundësi me ndihmu fesë Allah të azogjel me pasuri, se s'ka e pa Allah të azogjel ora që është pasuri. Por kjo nuk do të thotë se ti nuk i mundësi asesi me ndimu fesë Allah Gjallahu Ala, nga se mbetën shtigje, mundësi, që përmestu e ti ki mundësi me ndimu fesë Allah Gjallahu Ala shumë apëtën. Unë e du me usilë dhe i du shembuj, për me kuptu i drejtë të që përthëm apëtën.
Allahu xhallahu ala vëllazëruar. Ju çuditeni se sa Allahu e shpërblen në njëri, sa e pagun në njëri, në qofë se e ban ato qka ka mundësi me rujt fejnë e Zotit, me rujt rap të Allahot për i denimit, me i këthy një nërgë Allah Gjellewala, e s'ka mundësi shumë, por e ka bo ato qka mundët me bo. Allahot të bare këtë tala, sa e pagun kë njëri. Unë dy shembu du mjo për manatë. Një shembul nuk ka të bëj me lojnë njërzorë. Një shembul ka të bëj me lojnë tjetër të krijesave. Sikur se thash është elefanti. Është edhe një lloj tjetër i krijesave. Kur e kanë ndez zjarmin e madh me dije cilin pejgamber Ibrahimin e sa. Çat zjarmi i madh vez, s'kan mujt me shtin kom. Është dashur me katapult me gjujt pe lartut për me hudh në zjarm apo. Çat zjarmi i madh vez. S'kan mujt buç fry për me dije sa me pak është dije. Ato veç një pak me gjujt, njëri qaq djekët, ja jam lef i madhë, është dorë zjarëm i madhë, thushti kam i djekë një qimi vetë, ju një njëri. Por më lef i madhë. Një bretkoc, këtë në ka kalëzu pejgamberi sëmë, nëse dim këtë punë, nëse këna pasu, flasim me bretkoc, anë. Po këtë në ka thëmë pejgamberi sëmë, në besojmë. Një bretkoc, he vogël, duke shku tek një pus, e mu shguin me uj, edhe po gjunë në zjarën që Ibrahim e sa po të mu dje këta. Ka thonë pejgamberi s.a.s. ka dasht nga gjeluzia. Një robi Allahot për munohet, unë për i dur kryq, jo vëllab të. Ja. E qka ki me bëhet ti me këtë gojë të vogël për balë të zjarëmi? Qikaq unë e muja pëtën. Unë ma shumë s'pëj. Unë e me qikaq, po bëj. Bretkoca nuk jep llogari për Allah xhallahu ala. Hajvani nuk ka më pyet për Allah xhallahu ala, pse s'e fal, pse s'ka gjë, s'kan obligim ata. Megjithatë e kanë ditë përcin për Allah xhallahu ala, më bë ato çka është e mundshme ata. Prandaj a ke bu ato çka e ke të mundshme, që të arsyetohesh për Allahut azza xal se e ke bu ato çka mundesh ti, çfarë do lë aspekti, çfarë do lë mënyra e ke bu ato çka mundesh që të ruhet feja Allahut. Të ruhet nderi, të vëzohet njerëzit. Kjo është dobi më rëndësi që du të nga me kuptu. Jo më nejtë pasiv. Hajtë se këtë punë e kanë hoxalartë, hajtë se këtë punë e kanë filoni. Ja. Të gjithë ne kemi obligim me rujtë fejnë Allahot. Të gjithë ne kemi obligim me shty fejnë Allahot për para. Të gjithë ne kemi obligim që të mirim me thire njerëzit. Por jo të tonë një kena obligim në njëjtë. Dikush ka ma shumë obligim, dikush ma pak, dikush ka obligimin këtë drejtim, dikush në drejtim. Kjo është diçka tjetër, por a lirohet ndo kush nga kjo obligim, kur kush? Këtë japëm përzi për Allah xhallahu ala. Këtë që këna poshë mundësi. Spaku në familje tona. Kur më spash mundësi, mundohu që në familjen tënde ta instalosh kuptimin e drejtë të fesë Allah të azogjel. Edhe shembulli dytë dhe nëruar është, shembulli i një njeri u të mire ka posamin Uwais al-Qarni. Ka qenë burri mirë, i devotshëm. Edhe pse se ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por pejgamberi më ka livdu ato, heq pa apo. Beli ka thon pejgamberi se ashabëve ti, në qoftë se e takoni, kërkoni prej Allahut, kërkoni prej ti që të kërkon nga Allahu falje për ju apo. Çaqë devotshëm u kon. Ky njeri çdo nat ka dhon sadaka. Kon shumë i varfër. Ka dhon çaqë ka pas mundësia. Çaqë ka pas mundësia, bashum s'ka mujt. Kër e ka dhonë atë që ka pasë mundësi, i ka që durë, ka qilë, i ka nëzë zotë janë. Në qovë se sonë të dikush për muslimanëve, des për uni, mësë mërën për e si Allah jam se që pata me dhonën e dhashatë. Ka nëzë zotë i madhë. Në qovë se sonë të dikush për muslimanëve, jetë keqë për tesh, a për mathje, mësë mërën për e si se që pata mundësi me veshe, me mathën e bona, për mashë më smuj. Andaj, a ke bo ato që ka munësh, ato qëka e kitë mundës me qaqë, sa ki mundësi, por dhe qëka njëri me buën këtë drejtima përë. Nga se elefanti s'ka patë mundësi me buën më shumë. Qëkaq, a i s'ka mujtë me shkatru ushtrinë, s'ka mujtë me inalë më smarë, këto s'ka mujtë. Veç kër e kanë shti me rëzu, qëta ka në bile mujtë me buën. Qëta së rëzajën apë. Qaqë sa ka patë mundësi e ka buën, e pëse kun hajvan apë. A është këmësimi madhë për neve? Po, Allah, edhe dobija e fundi që me të du më përmanë, se shumë ka dobi kësure, së mëma, është e shkurë, për shumë ka dobi. Dobija e fundi është të ndërruar se,
Që ka Allah Gjelle Vala thot, wa ersela alehim tajran e babil. Allahu thot, Allahu ju ka dërguar atyna tajran. Këtë tajran ka ardhë në formë e pashquar. Dohon, nuk dhije që fa shpendin kon, hez dhije, asli ka i nërë. Da ka në nërë pi deti, da ka në nërë pi ati, së më nësi, së dhije pi ka i nërë. Ska argument që flet pi ka i nërë. Ushtrija Allahu të zogjelar. Ka pruë Allahu Gjelle Gjelalu. Shikë ka dhe zënëruar, se Allahu të baraka wa ta'ala, Wallahi ka rab ti që Allahu në ngujnë. Ka kriesa që ati i përullën. Ka kriesa që ati i nështruen. Ka kriesa që në emër të Allahu të luftojnë. Ka kriesa që e mbrën finë ti sa të dush. Nuk jetë feja Allahu të na. Por neve në mbetet se a do të bëjmë diçka për këtë fe, të marim nderin edhe shpërblimin e kësoj pune. Për ndryshe, sjetë punët e nabëtë. Ka Allahu bëdhë, tajrën e babilë. Edhe kërë Allahu dhënë me shkatur shika, qëfar ushtri e madhe ka qenë? Ta është i përshamë u që me mobilizu ushtri tjere, me laqe, me zëgjë i ka mytë. Edhe ta ka i gurit vogële kanë gjutë poshtë, i mytë Allahu Gjelle Vala. Edhe këne e përnëve me shpresu, Wallahi, se në qësëm na bëjmë rëbë të Allahu të zëgjët. Ne kërim punën tonë që shduhet, që ditësh si Allahu e përmirësën gjendin e përnë. E qështë është e mund shme, e që na qështë jemë, e që qështë situata, ti leja situatë, leja të punë, kësë është e jotja. Që ka Allahu Gjelle Vala ka mundësi në qastet caktume, në momentet numrume, caktume, me kriesa shumë tjeshta, që asë kush që avënën në vendën e tyre, ka mundësi me to, me shkatru Allahu një ushtri të madhe, si ushtri e ebre, si ka arë me shkatru qavën e dhe. O ma dhali ka Allah i bi aziz, Allahu thë se kjo për Allah së është e fështira, për. Së është e fështirë kjo për Allah Gjelle Gjelle Vala huam. A në neve në mbede që, si dobi e fundit e kësaj sure, që të ashtojmë bindin Allah Gjelle Vala, të ashtojmë optimizmin. Besimtar nuk ban me qeni shgënjurë, musliman nuk duhet me konë pesimist, musliman nuk duhet me konë negativ, duhet me ndonë mirë, tjetë pozitiv, tjetë optimist, por jo optimist në thatë edhe në ondra, por të punan dhe të angazhohet me atë sa ka mundësi, duke qeni bindur, duke pas mendin mirë për Allah Gjelle Vala, se Allahu te bareke ve teala e ndryshon gjendjen, që është ati se mërë menja hiq, në qofë se aji mundohet me bodi qka. Edhe në rafshin individual, edhe në rafshin familjar, edhe shëqëror, edhe në nivel në umet të kështë mëral. Mos u shgënje, puna për hajr, edhe mos u dërza. Puna për mirë, e mos u shgënje. Bëhu, bëhu i inkurajuar, e mos u bë i shgënjuar dhe i dërzuar. Bëhu gjithë me ndinë mirë për Allah Gjelle Vala. Wallahi, ka me bo Allahu mirë, apëtër. Ka me bo Allahu mirë. Vesh mundohu ti me kunaj që Allahu për mes te e bën mirë. Edhe mundohu ti me ndrejsh pun që Allahu me bo mirë. Për ndryshe, Allahu gjithë sesi do të përmirëson gjendje në rëbëf tjepën. Gjithë sesi Allahu Gjelle Vala, si kur që ka thonë pejgamberi s.a.s. do të afut fejnë e ti në gjithë shtëpi. Kase ka në hadith, ma jetë rukullahu bejte mederin, wala weberin, illa edhkallahu Allahu hadhe din. Ka thonë pejgamberi s.a.s. s'ka melon Allahu shpi, as në dërtume, e as të ngrit me tenda, shatora që kanë dhinë. Kudo që ka njerë që banojnë, në qytet, e në fshat, e në lugin, e në fush, e në mal, kudo që koftë, ka thonë pejgamberi s.a.s. Allahu këtë fejë ka me eshtë jetën. Ka me i këtë fejë. Si kështë sëtë, hamdulillah, gati në gjithë shpi ka të kushin që në gjinën e hamdulillah. Në shumit të shpijave t'i këne kanë që po falet. Ka ashtë i Allahu këtë din. Edhe pse nga si nga kona tja, që këna fol, pe i ka pojnë këtë fejë, Allahu e dina përë. Pe ka i uzuti, unë se di, Allahu t'ka pru këtë apëta. E jo në është që ne t'jemi optimist, dhe të mundohemi, mos të shgënjemi, mos të dërzohemi, të punojmë. E Allahu Gjelle Vala ka fuqi, dikën me zëg, e dikën me krym, e dikën me elefant, e dikën me diçka, ja u gjonë Allahu se bepet. Ata me i shkatru e musliman me i ndihmu, së është kjo punën në më marrë me këtë qështje. Po na duhet jemi të bindur, se Allahu është ala kulli shenë kadir, se Allahu është për çdo gjë i gjithë fuqishëm. Dhe të kejmë mendim të mirë për Allahun Gjelle Vala. E Hasan al-Basri ju ka thonë, ai që ka mendim të mirë për Allahun, punën mirë për Allahun. Jo mendim të mirë, Allah është i falshëm,
edhe rrinë këkër shpinës. Ja, ja, ja. Me ndo mirë se Allahu ta falë, por kur? Kur ti kërkon falje, po kërko falje, mundu me koni mirë, tani me ndo për Allahu mirë se Allahu Gjellera se hu mundin tënë. Ja, pa u mundu, pa u angazhu, nuk ka mendin mirë për Allahu Gjellera. Kjo është pastaj mëkat edhe mendimi keq për Allahu Gjellera në që se me ndonë se Allahu me neglijizm dhe mbeli Allahu të ndihmon të jopën. Allahu në lësë që të në emësën Kur'anin. Dhe Allah në lësë që Allah të në ruan nga gjdo fjallë dhe vepër që e dëmëton fejnë e Zotit. Allah në lësë që Allah gjellewala të mbjellë dhe të ushqenë zemrën tonë me gjelozi që reflekton në gjdo situatë në mënyrë të matur dhe dur si duhet sara që shkelin kufit Allah gjellewala. Spaku me zemrët në dhamë zemrët. S'këna mundësi me dorë, s'këna mundësi me gojë, s'paku me zemër e urejmë gjithë dhe primë që Allahu e urejmë. E urejmë gjithë fjallë që Allahu e urejmë. Ase kjo është kërkesë, do mëzdosh me besimi tonë. Dhe gjithë mund jemi të pajisur me mendimin e midhë për Allahun, sa Allahu Gjellë Gjellë Hu, me gjithë për hapën e këti harami, me lejën e Allahu Gjellë Huala, keqë të vazat për jashtë që në qplume, në qufë se ju ato, bijet e ty në me lejën e Allahu Gjellë Huala kanë me i bajtë shamijat atë. Krejtë e ta njerë që sësë për nxinojnë. Në është ta si vjetë s'kanë gjinu, në matë kanë me nxinu në shala, pa më zgjinu është ta, bitë e tyre Allah kom i bo me nxinu apëtën. Kretë ta që sionarë në sabah, ose sionarë në gjuma, vini në shala, më së është në ta, bitë e tyre kanë marë me lene Allah Gjallewala, nga se Allah u ka gjiku që feja ti me hinjë dhe shtëpi apëtën. Andaj përgëzoha musliman, edhe puna për hajri, puna për të mirë, angazhau, e pasaj më bështetën Allah Gjallewala që ti esh pjesmarës në hedijen e madhe dhe shpërblimin e madhe që Allahu andon atyre që kanë kontribu pozitivisht për përhapin e fesë Allahot Azza wa Jalla. Allahu na ruaj nga dënimi i tij dhe na shtoft mirësinë e shpërblimit të tij. Allahu ju shpërbleft deri në takimin e ardhshëm. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.